Dy ditët e fundit nuk ishin të lehta. Ti më thua si e trimnesh? Fatmirësisht, këtë situatë të pazakont e kaluam vetëm me dëme materiale të riparueshme. Ajt për hajër. Dhe ditën e nesërme do të hapin dyert për mësim. Tani ju do vazhdoni për në shkollë, unë do kthehem këtej. Ajo që duhet të mbajmë në mend është se tërmetet nuk mund të parashikohen asnjëherë. Edhe ju nuk e keni të lehtë. Por ajo që pa mbrëm është që lajmet e rreme mund të cënojnë edhe sigurinë e qytetarëve, ndaj duhet t'i luftojmë me çdo kusht. Kjo është e mrekullueshme. Të lumt, më vajzë. Dhe mos besoni gjithçka që shihni të plasuar nëpër portale. Me ngadal. Mos u rrëmbeksh. Faleminderit. U thëmbar fëmi. Mirupafshim.